22 në mos u gabosha i ligjit për komisionet hetimore detyron parlamentin gjithë arsenalin e materialeve që grumbullohen, pra relacionin përfundimtar të miratuar, edhe nëse miratohet në parlament i shkon prokurorisë. Mirë po, po dëgjojmë përfaqësues të majorancës që kur flitet se sa besojnë ata vetë te kjo që po bëjnë dhe çdo bëj prokuroria, ata i shmangen, vetë ata i shmangen pyetjes se çfarë do bëj prokuroria, po kam dëgjuar dy përgjigje të çuditshme. Dhe i kam dëgjuar dje, kam dëgjuar nga ministri i Brendshëm dhe sot nga kryeministri i Shqipërisë, të cilët thonë që ne kemi brenda strukturës prokurorisë njerëz dinjitoz që punojnë e që bëjnë, pasaj kemi dhe partnerët. Është një përgjigje që nuk ka pikë kuptimi. Partnerët nuk ngren akuzë për qytetarë shqiptar, kush do qofshin ata. Akuzën e ngre prokuroria e shtetit shqiptar. Zoti Bele, si ju duken juve veprimet hetimore të kryer deri tani nga grupi i prokurisë, nga grupi i hetimor i prokurisë njërë, pasaj të komisionit parlamentar. Ju si jurist, si avokat, ish prokuror, si perceptoni me ato të dhëna që ne kishim një sert dhe me ato të dhëna që ju keni mundur të mësoni? Si pas kodit procedurës penale, veprimet hetimore që kryen prokuroria përbëjnë ruhen nga sekreti hetimor dhe natyrisht nuk janë për të bërë publike, kështu që jemi detyruar të spekulojmë në bazë të informacioneve që kanë dalë për një pjesë të atyre. Po si spekulim thua që janë lëshuar 6 urdhra arresti? Sigurisht. Është sekret këtu. Në interpretim strikt të ligjit ajo duhet ishte marrë vesh mbasi të ishin ekzekutuar ata, por këto urdhra arresti. Ata morën vesh se nuk u ekzekutuan thotë. Dakor, kjo është një diskutim ndoshta që do të ceket më vonë, por në një krim kundër jetës, sidomos në një situatë ku kanë ndodhur 3 vrasje, ka rëndësi shumë të madhe veprimet e para hetimore që kryen në vendngjarje, të cilat janë të papërsëritshme dhe të cilat ndikojnë për zbardhjen ose për të kundër mosbardhjen asnjëherë të vërtetës. Kështu që unë dëshiroj të besoj se grupi i prokurorëve, i cili me aq dieni sa kam dhe kam dëgjuar në rrethet e juristëve, janë prokurorë me eksperiencë, me vite eksperiencë, nuk ka qenë 1-2, por kanë qenë 5-6 apo ndoshta edhe më shumë prokuror të prokurorisë. 20. Ndoshta 20 janë tani, po ndoshta kanë qenë 20. Nuk di ta konfirmoj. Ai tash është një mega proces. Por themi tani që është një proces. Por sigurisht që ata janë prokurorët më të mirë, të cilët në minimum kanë njohuritë, si dhe të themi në thonjza zellin e mjaftueshëm për ta hetuar drejt të paktën nga pikpamja e kodit procedurës penale dhe nga pikpamja e domosdoshmërisë së veprimit hetimor. Pastaj, lidhur me veprimet hetimore të tjera që janë kryer që nga i momenti i parë dhe deri sot, ato që ju cituat pyetje, marrje dokumentash, ky është e drejtë fjala mega proces dhe nuk është një proces i cili mund të zgjatet brenda një jave, nuk besoj as brenda një muaji, pa mund mbyllet, është një proces i cili do vazhdoj gjatë, ndoshta edhe më gjatë se duhet. Zoti Shameti, për ju si jam